Përshëndetje miqtë mi dhe miqtë se po takohem edhe këtë të shtunë në emisionin Kuzhina Jon. Kemi ardhë në Gjakov, pra, është hera e parë që realizojmë një emision në Gjakov, pra në Shishman të Gjakovës. Edhe doli një gjakovare zemërbard në priti e hapi derën për të gatuar për neve e kusht tjetër është përveç lumturisë. Lumturie, faleminderit shumë e dashur që gjete kohë edhe na prite në shtëpinë tuaj. Faleminderit edhe për juve. Jeni të mirë së ardhën, kur të keni dëshirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit e dashur, ka kohë që unë kam kërkuar që në Gjakov të realizoj një emision, sepse kisha përshtypjen sikur më mbeti pak Gjakova anash, se gati se në secilin territor kam qenë nganjëherë, jo në të gjitha normalisht. Dhe sa po e morëm lumturin, tha jeni të mirë se ardhur. Unë falemderoj pafundësisht që ti gjete kohë edhe na prite për gatu në shtëpinë tuaj. Faleminderit edhe për juve që keni ardhur, më na vizitue, jam mirënjohës shumë televizorit juve DTV, kamermonit, ekipës juve krejt, zonjës Kymete, shumë faleminderit. Faleminderit shumë edhe prej te e lumturie, më thuj që ka ke vendos me gatu sot për neve? Edhe për unë sot kom vendos me gatu e, si kur në kohën atë e moqme, se tasht trejat, het, rejat, ta na për i din. Po si në kohën atë moqme, për pesh me pet pjekne, i kanë thonë, ose pite me pet pjekne. Gjadasmav i kanë boj, i kanë që kur o martu dikush, edhe kur ka vdek dikush, ndek i kanë që, edhe kur o arë një mik, s'keshe, e kanë qitë edhe atë përpesh, unë e kom vendos. Pra, po, kjo për bëj ka diqka për një ras shumë speciale, se është pak ma procedurë. Po, la procedura është ma e gotë, po kjo është ma e mirë, se ta na, se gjitha pitet, se katë mirë e pitet me rrethe këto, gjitha dimi i gatu, po une vendosa që shumë kam sunona edhe vjehra, vendosa me qitë. Unë falemderoj që i ke hy gjithë kësaj pune, ta mazi për mikës pari. Edhe po e shë një përparse shumë të bukur. Ta motra dhurat ma ka pruhe, e kondeti, e lumëtërije të dua motra i në. Shumë, shumë i bukur. Mëra në sy që në villim edhe i bukur kështu edhe mesajë shumë dëmëthëns i lumët motrës. Edhe pas të shëndetin, sepse vërtet një mrekulli shumë e bukur. Hajde lumëturi, më thuj qka duhet për këtë reqetën. Ujtë e marim, që shki dëshirë, sa kulec shki dëshirë mi bu. Kjo pite i merë den 15 kulec, kulec të vëgjel. Pra, bon mi bu edhe pak matë mdhaj, bon edhe me 10 pitë. Ati mu qitë e mu kryje. E merë një liter ujë, po nuk është të thonë nëse një liter nuk shkanë. E merë edhe janisë që unë të ashpe... Po, penzen brume, bra. Po, një lukë kryp. Ujë është i vakt a i ftoftë? Laj, i vakt duhet me konë. Pra ujë i vakt. Po. Kërja duhet me qenë brumi buta i... I butë, se dhe i portë shumë të halonë ma me zërtë, po kjo procedura duhet pak milion me nejtë. Kuleqët, si ti dojshë e milion pak me nejtë, atër ma kolaj të halonë, a jo edhe shumë të fortë ju, se... A po vazhdojnë edhe për familje me gatu këte ndo njera, hajnë dikush? Po, për para, ku jënë sajnë ku në të vëgjel, i kanë hongë shumë pitet e tepsijat mi, a mi, shumë i kanë hongë. Ta është ti si në rritë për tuten, jo për trashëm, jo, ta është ma rralë, edhe ta është në shku në Prishtinë, se atje kemi ble banesën, e janë shku. Faleminderit. Ti e nane? Nane 5.000, 3 vajzat, edhe 2 djembe. Qofshin me jetë gjatë. Faleminderit. Her pas here kemi bisedu që dere sa normalisht jeni një prej shikuesve të regullat kafës parë, në këtë thënë se keni pas vështërsideri, keni shkullu, keni bëqë mas, por sot janë të gjithë me profesionet e tyre. Po, që ashtu, 5.000 kom shkullu, më kanë mësu shumë tonë, e ka thonë burri se aja është simtarë o konë, ta është për para adin para luftë që shokonë, edhe pa roga kanë punuë. E ka pas vështërsi edhe burri, po edhe unë këm kjetë maqinë, i këm një mu burri.
Tash, janë rrit, janë shkollu, po ma kthejnë, me të mirë, apo... Shumë mirë që gjithë kanë barua, janë duke punu? Po, po. Djali ma dhe këm kru Gjakova këto, si ka diplomu o hinje, i vogli që si vjetë ka diplomu e që tash e ka këto dizajn grafik. Që ka ma dhe dy fakultete mi ka krye. Të i lutë. Po edhe juridikin edhe këto për motër, medicinën. Infermerin. Po infermerin. Edhe ato tash bilosht të e kry praktiken edhe e merë diplomen. Pra brumi ullë tash duhet pak po, me ngjesha. Po. Pra ke qep me maqin veshje apo ke qëndis? Qëndis, po. Qezet njusëf, gavrim, të led, me ari, komponu e shumë. E tash ju, tash edhe shumë nuk janë të ubajtë, Po martohen tash ti pa qeze, ma kollaj, se për para une o duft me bo qeze një. Shpar qeze e krejt o djeg. Tash s'ka më pak, me gjithë se pak kam fillu tash prap, disa më jë mbulesa tavolina, është jo diçka po. Për qef, po jo si për para. Pra tash po i formon po, kulasht edhe me i lanë pak, a? Po. Kjo pitja mbushet me qka? Mbushjen është me maz, a midisi, bashkë si për pesi i thojmë, kos edhe maz e për zi bashkë. Tash kur të bojmë me mështi, bojmë... po, të regaj. Po, veç kështu... Po. Ta din para prakesh qka. Kos. Ka ti qes dhe të regoj. Pa tjetër. Qka tjetër gjo zakonisht gatun ose e kërkuj fëmijë? Ta na i gatuj e ta na i qes. Qes edhe omelzina, baklava, ta shti, nuk kom firm të eme me shqit. Vish krejt mit, ton mi porositin edhe i qes. Baklava, hajimakla, torte, i qes tana, gjitha flinjat, Lichenika, laknur, gjitha i qesë. Pra edhe shetë? Pa la vishtmive, se nuk më kalon burri për atë punë, se kom pas punë shumë, se unë e vetë, unë apishe, pa. E me tonë thmine, me la, me kurose, me të tana, e nuk më kalon mu zmadhu, veshtë të kush më përosit, ta shtëmitë si përositin, bin dosmat, bin mi përositin. Palimin dhe jo i të pëtyne, se ajo është një mesë. Normalisht, je vetën ki ma shumë angazhime në shtëpi, po tash edhe... Edhe me bletë, na merëm se i kemë edhe bletë, e një ma i burrit, merëm edhe me bletë. Shumë, e pra ta nuk kom kohën edhe ati shumë, tash ti vish kush përësit, se nuk kom kohë shumë. Pra, keni edhe mjaltë për të shqitur? Po, si vjetë nuk kem gjithë. Se po, për gjithë vetë, shesim mjaltë, po kemi mjaltë, edhe të bjeshkës, edhe këtë rrinë, se i lojmë gjysën në bjesh, gjysën këto. Po, pse s'kam pas si vjetë, ku është arsye? Nuk vi koha, se këtu bletë që është ju merë koha. Pra dhe ka qenë pranvera shumë e vëndshme. Po, shumë e vëndshme, si vjetë nuk... Pra, i dërgoni disa prej bletëve në bjeshk, ili, atje, a? Po, në bjeshk. Në bjeshk atje të shpia e vlavë, të babë, se atje se na bjeshtë tonën, e kem kënej këta dëburit e kanë Shqipni, bjeshken e vetë. A unë e kënej këte dëvlavë, këtu në grykë dëqanit, belej, thujnë, e që aty i kemi. Mirë, cila është mjalti që e kërkojnë ma shumë, ato të bjeshkës, a këto të... Balaj e kërkojnë të kështojës edhe të bjeshës mas shumë tisë. Edhe të libadheve të bagrenit, se të bagrenit i qëja tjenë bërliqë ka deqanin të etmitë. A këta e kërkojnë se të kështojës, ka hekër shumë. E thojnë është ma e fort e ma e mirë. Me hongër është pak ma e ildhë dhe ma, po kështu e kërkojnë për punë të hekërit e për punë kush është. Anëmi, kështë se është e të kështojës, edhe të bjeshtë se të pishave, ka blina atje, pisha, gjithë shka të li ka ljule. Po. Bashkëshorë ti vazhdo në punoj si mësim dhënësën? Jo, e kalonë mësim dhënësën edhe o hije në postë.
kanë rusë, anglisht e apke, që të në Gjakov, në shkollë mjekësis, e apke mësim, a e kalon, tashti është në postë. Mira, i pas ka punu në kohën matë fshirë. Po, vla, edhe një, normalisht që gjitha ta që e njojnë duhen me falemderu pa funësisht, jo vetëm bashkëshortin tënë, po gjitha ta mësim dhansë që vitet e 90-ta e kanë bajtë gjallë arsimin, po mës tishin ata dhe ne sot së zotishim këtu, ku jemi pra, se pa shkollë s'kishim mujtë me jetë për para as si shtetë. Që në gjithë mon falemderu së për ato, për ata mësim dhansë, për ato generata. Po, si, kanë kalu vëllat ditë fështira. Tani, në një farë forme të pas kam pensionu, pak ty, a? Se po, gjithë tash, po. une i laj i hekurosi, ju boj bukë të tëna, e këta mu për një zojnë atë. Shka të duhet. Se një kohë ti pas ke boqë mas, bashkë me bashkëshortin që ti shkollosh po, vajzat, ne pam që fshati juaj pak, e kanë të shta problematikë transporti, e? Po, po që tashti, që 10 vite e kënë, na vjen një këmbë. Vjen natin 7 ora, edhe vjen 12, edhe vjen 4. E moj jo, e po, vëlla, transporti. Po, duhet më uvarë gjithse si prej makines nëse duhet më dushë. Dhe sa kilometra ka largë nga Gjakova? Vallahi, nuk po di sa kilometra e i bjen, veç për 15 minuta, 20 mundet marrë. Të më thonë, dikun të 10 km shindosht a mund tjetë? Po, po. Kështu që, e normalisht që për të shkuar në këmbë është largë. Po, vëlla largë. Po, në qëto di. Vëlla largë është edhe dhe në rafsht të shkuhin të atje. Po. Më ka shkua që i ka ma dhe edhe dyta më kanë shku kom. Të na i edhe natje, kur kishin paradite, terë krejtë. Tash po dalim na me jetë zdeq, atje të poshtë të ura dalim me jetë. Atëherë marrë kishe me dalim me jetë, se ku ku me pa diti kisha që u deq atje, se unë nuk tut nga pe qene, e u tut ke valaj qika e madhe, po shka me bohe. Ta na me ko, po eshin. Normal. Tash janë pra kulasht gati, edhe po presim sa minuta për afërsisht i len? Po tash i len një 5 minuta, 10 minuta. Pra me që u bën 10 minuta, i lam pak me pushu këto kulaqat, edhe po fillon me i tëllu lumëturia. Hajde lumëturi, të shkovë në barë. Faleminderit. Hajde t'i largoj pak këto ta. Malësin, varsish sa e ki tepsina, e rritë sa këtë mëndi. Sa është tepsia, sa është tepsia dhe e bënë edhe malësin. E ta është tepsia më kërën pak me e vogël e mi bua të të mdhaja dalin keqë. Po duhet sa është tepsia. Sa mirë të rritë kapita. O, ta mësu. E mësu. Kushtë ka mësu? Valla, unë e mësu edhe qikë, se nonën e kom pas smutë shumë, 5 vjetë me kraba. I ka pas që të smujën ishë jazë, si thëshin, e pejkome. Unë e më konë pa hinë shkollë hala, kër e mësu me gatue. 7 vjetë pa i bu hala. Ma i madhi fëmi ke qenë tja? Ma i madhi qikë jë më konë, se 5 vlazën i kom pas, e vequne. Jë më konë, dekëtë na... Vona, atëherë më kalli mas 15 vjetë e motra, që kjo motër që ato akëm, e më kalli mas 8 vjetë e si kalon, ona e me thmin, për hatër të jam kajsha, se mi gja jam shumë, ka pas qika, 6 qika, e kur ishesha ju merë shalak mija, u knashen këto motrat në veti, mujnon tënë, këta djemi ki bos, ma ki boj motër, e vëlla mujnon, edhe une keshë po zoti, mi ka quë. Edhe... Sa mirë t'ka gëzu zotit tani edhe me një motër. 15 vjetë i kom me motër. Dalema. E më kara me gatu, bu du më thonë herët, se nonën smut, blave i madhë, i herën fillem, na qitë ke vëqështu të si t'pites kula që në uje kryp. Vlavo? Blave i madhë, keshe 3 vjetë para meje. Kishe po gatu e vaja? E kishe ma i madhë, po, se nona në për spitalin, në për ishim da, atër të mija bëgjel për shumë. Edhe ma epke një zhejle, si jos qusat si tash, për një zhejle të madhë, për i ke, mere tash ti pjeke. E une e vogël për veti,
Zdisha me nxejt e pësin unë gjithë ke kulaci. Në ta e mërshim thikin e prejshim e hajshim qashtu. Kur e kinonën smut. Po më mirë je ba e zonja, i kem su gjitha. Po, po. Edhe këto kur e marë vjehra edhe ajo më kam su. E ku marë se një e di kur nuk mushet. Po, normalisht. Tu di, po. Jo. Nana, kish ke mundësi me të afru kështu bile me gojë me të mësu, apo... O, nona, kur ishë në shpe, po, edhe delqin krejt, qikat e mi gjallarve, delqin me lujt, une nuk delqë aty najt me nonën, se mbi ke gjina, kur shisha e me dhimt, ka po zlim madhe. E, fejke, që dele luj me qika, hajtë se une, qësh ma ka bozoti, qështu, qështu une, po më nona, e ku është e fort, o konë shumë, edhe është halarkëm. Halo është një të? Po, halo është. Që ta 78 vjeti ka bo me ti të torë. Si e ka gjendjen të është? Valla e kështu e lodhë, e dhimë të s'ka kur konë, po e lodhë, o lodhë shka, se o konë smutë ka herë. Po, pas ka i kënë rini, tani po, e njën edhe ma shumë pleçnin. Po, valla, e fmi shumë. Po mirë që edhe ta ka plësu dëshiren, e ke tash edhe motrën, sa dhe ku dojnë, janë për tjetërën, jeni. Shqirë si e kam atë motër, që tash peta u të hëllu e. Peta u të hëllu edhe tash po... Po, tash pe pjekim, po. Normalisht ne i pjekim të gjitha dal nga dal, por po e shohim procesin, se si bëhet pjekja, pra kështu piqet mbi shporetë. Po, qështu pjeket. Edhe du më rëtullon në anën tjetër? Po, e rëtullon, më s'mo pjek, po nuk ka dhe nevoj me rëtullu, së kur o zjemi, a disi o majmi madh, pjeket. Po, ka dal pjeket. Po. Pra, na u pjek peta, kështu që arritë me i pjek dal ka dal pjetat kështu, kjo pra peta është, thjesht jo me u skur shumë, po sa me u forcu. Jo, jo. Po, se dhe njerë piqet kjo, po? Po. Edhe kështu, lumturia i ka pjek peta. Gjitha pet, po, që? Këto pra gjitha i ka të hollu si letër, që kanë thonë. Taman si letër, holl e holl sa dush, edhe janë pjek mbi shporet kështu pra. Normalisht, meq që kur të piqen këto peta, bëhet paktim. Kështu që mundësisht, kur e provoni, dilni dikun jashtë. Lumturia për neve sakrifikoj edhe më u bo paktim këtu, edhe më u hape më ajros shtëpia, edhe me na bo qefin me këtë përpeq. Tash lumturia e procesi tjetër. Kjo vazhdon, sigurisht. Tash pra e kemi edhe procesin tjetër. Tash po. Tash. E marë hargjin edhe pjenë filloj. Pra tash petat janë gati edhe lumturia që ka po bëndash. Tash duhet me mstit. Këto ka mazë, lëps, edhe për me të hëllu mazën pak, duhet pak qumsht, mja qitë. Mazën e keve bo vetë? Po, e kom i lëp, sa për veti e maj, dy kom pas, se njonën, se të më thonë të mja heki dyat, e njonën e kom, edhe mazë lëps është, qumsht lëps. Pra që e ke nëzon vetë mazën? Po, vetë. Sa mirë gjithë shka bio, pra. Gjithë shka bio. Këto mazë a shetë a diqka vesh për vete? Valaj shetësha, djathë e mazë shetësha. A që ta shti ju, se që të ljopë, kom shtjerë spari, e nuk është të qitë. Ta manë, po sa për vete neve, po. Se që qikat nuk e hanë mazën, Vëlla i shmanë blejnë atje, a djathin e hanë. A djathin, djathi shpisë, ka të shirë. Ta shkrypen, krypen jaqes, jaqes ta shë njëmë suhë si me tahmin. Po, normal. Vaj, ta shë me gotë, po dhe kështu me sy, mojë. Mirë, s'ka vëndin. Te e tregan me gojë saj. Po, jaqesim. Pra vërsesh një gotë qajt? Jo, ma shumë, pak ma shumë, një gotë pak me modhe. Se këto petat të pjek me dojnë pak ma shumë i njëra. Po, po tash është edhe maza e fort, që? Tash sa vaj. Tash për me mush në mes, kost kulum, flops është, edhe maz, e qita,
në ta, edhe këta është hazër. Ja kun qitë dhe krypen edhe të tana është hazër për mbushje. Ta është procedura, është të nësti. Pra këtu ki koskullum edhe... Po edhe mas. Po, edhe kryp. Bashk, edhe kryp. Tjetër gjokë. Te shumë që shpe mush. Po, po. Mirë, a të vynë tash atje, apo? Tash që, po, po. Që e lytë psien. Pra lynë të psin me margarinë. Po. Na përpara, po pesim ka dhe vjera, mo nuk kom tunë të lynë. Se tunë shim të lynin, për baklava, për që të pite, që shtu me petë pjekne, e bojshim vetë lynin. Po tash të mija nuk pehon. Edhe nuk po tunë e heqa të kurri herë. Po me margarinë e lyje. Ajo me tunë dhe... Shumë e shish me bëtë dhe ndryshe kreti vjenë. Po, normal, po, të mija nuk e hanë, ju do këtë rëmë, nuk e hanë, e burri dhe unë e po, a të mija nuk e hanë, vëlla. Tash procedura, e shtrenë petën, pak me ujtë vëktë, sa mu zbucien petë të pjekne, qështu që e lagë që i grinë. Edhe me atë mazën. Me mazën, po. Petë për petë. Duhet me... Pra se cilin petë? Se cilin petë. Tu e lagë qashtu edhe tu? Po. Vesh puna mu zbutë pakën. Qështu ja... Përshka kësio maza e trash duhet pak me të hëllu me qumsht. Po sa jo ta mani shkon këshu si djath, si margarina. Po, maz trash. Tash si mas dëshire, si ki qep me qitë pak ma trash, që të petë ma shumë. Ash ma mira, ma keq me u qitë ma e trash. Mu të mija mi kanë qep të hëllë, edhe që edhe pse o mundi, me petë pjekë në ma shumë, mu mi hajnë të mija qështu ma shumë me petë, se kështu ka të mira e me rrëtëme, edhe qesë për hatër të mi dhe qesë, edhe kumullujnë edhe laknujnë me petë pjekëne. Po nuk e dojnë për trash, e dojnë të hëllë. E kur të më bashkohen tonë, ta i dush me qitë ma shumë. Atër dy të pësia, atër i bëjt hëlla, se i dojnë e dy i bëjt. A mund është këto me i rujt, kështu me i tëllu e me i rujt? Po, po. Në rrë e thellë, në presë. Une i tëllaj, po, e i shtije për 4 tepsia, 4 tepsia, i kom hazër atër veç që kur du me qitë i nëzërri, edhe i bëj, po, mund është me i rujt që shtja. Po me këto petë që blihen kështu, të ka që me a ke provu? Jo, nuk është, po, kom provu, po nuk është. Dhe veç djali i madh, e hanë, ati e hanë edhe me petë bleme dhe vajza e dytë, se nuk i hajnë fort me petë bleme. Nuk është sikur petën se të hollon vetë. Ajo, tash... Pak ma e butë dhe në shtambetët, ajo, nuk po e divet. Nuk është e mirë, sikur me këta, ju. Pra tash e ke shtru gjysën e petave, po? Po, gjysën e peta, tash mbushja këta kosë mazo bo bashk, edhe një lugë mil, ja qetë, në ta, kryp edhe tjetër gjokur gjë. Po, mili për, mos me nëzirë... Po, langë, langë shumë, po. Duhet me qenë gjysma por, gjysma naltë mbushja, po? Po, petë, po. Ta një varët pra sa peti ke, gjysmën e shtranë, e banë mbushjen edhe gjysmën tjetër pastaj. Po. Ti lumëturje vajzët dhe qanit, a? Po, la, e unës dhe qanit, pej dhe qanit e... E në Gjakov. A ke pas fshirë me umësu me traditat? Po, valla, në fillim, mërë traditat paka shumë bukur njësa janë, po... Lërgë më doke shumë, në tre autobusa, atër me autobus më doke me shkue, të në shedeju më bo me thmit vëgjel, më doke katuni keqe veni e krejtë, se lërgë, s'kisha kërkon kënej.
Kur më ka le qika ma dhe të mas, më ka bo shpia jeme, më ka dok mirë, veni, shpia, katuni tana. Kur më ka le qika. Normal, se një të njerë fillim, kur të ndrojsh ambientin, po, edhe mbrena lagjës me ndru shpin, do këtë diri sa të adaptuash, e le ma kryt një rajon tjetër. Tash më bush jam i disi o mosh. Po, edhe vazhdan pra me pet, po, tash me mbulu ato. Po. A ka pas diçka ndonjë gatis që e ke mësu këtu e që se keni përdor ju atje? Prej virës, diçka? Valla, jo, tana dhe këtu, jashtë tana atje sarmet, i hajshim shumë pak, nuk na i kojke si thmija, nuk i hajshim shumë, po me gatu po, se nona i bëj këtë mira shumë, se nona në kom pas qik pejone, pej pej e në katon, o martue. Edhe... Ju pas një nru që shtu kretë, po, qika ti pas një që larkë. Po, valla, lërgë. E sërmet nuk i hajshim i bëjshim marral, e nuk i hajshim, atër vjehra mi kam su, qësh mi kam su vjehra dhe i kom bo atër edhe une, a sërmet pak mas pak, të tjera të në atë dimi bojë, se jëmë su dhe të nona dhe të vjehra. Gjitha dimi bojë. Pa nuk ka pas diçka ndo një ndryshim shumë i madhe dhe pse jo, largë, jo, për afërsisht, duka gjenë. Po, duka gjenë. Jo, jo. Kur ke ardhë nuk se ke, ka pas kalablak në familje? Ja, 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 vjehri, vjehra, burri dhe une, 4 vetë. Në, vishë 4 vetë. Se burri o djallë hastreti, e ka i motër, martumën më lëqë, e motra martumë o konë. Vesh 2 fëmijë jana? Vesh 2 fëmijë, djallë e qikë. Ka bo bollë, vjera e me thmi, po i ka ndikë. Për para, po, për para, s'ka ndikë zare dhe me mjeke me. Edhe, ka bo bollë, po, nuk i ka nërnu. Mirë, ti tash javë kemë bush shpinë. Po, e më lenë tri vajza të ranë, e këtë djallë hasreti, e plaki, thejke, këta janë tri bre, bojnë bollë dhe djallin, po, une nuk e shë, dhe se ka po djallin, so dikë. Ati herë, shumë herë të vjerëri. E vjera ja, vjera o dikë bonë. E puna vjerët pak u mërzit që asë unë e kom pasë vlazën shumë, kom pasë qëtë në qika. Po puna vjerët pak u mërzit që ati kur leki qikë, po zoti që me bërë. Po normal. Edhe vjera të kjo, u jemi shtu e se na jemi konë në ushtë më shtu. Po në madhe shë qika e shnoshe e mirë, kur nuk thëjke, edhe gjasht i ka qika vetë, gjasht qika e një djallë. I ljumët, bravo. Edhe kur, si a ka pa kusht kesht, as për qika, as për muë. Ja, vjerës. Po pra, ajo thjesht ka pas fmi, ka pas qef me pas shumë fmi e mu shtu si familje. Po. I ljumët. Pra, u kry edhe përpeqi. Përpeqi, po. Edhe tash... Me që nuk kemi energji elektrike, lumë të uria e ka des shporetin edhe nga ka ngrozë, e sa dhe pak vrant, edhe ka përbën shporetir krek, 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 për dojnë nga me flejnë. Kështu që për mos me dështu krejt programi, lumë të uria e ka ndezë dhe shporetin e druve, edhe po besoj që ka me u pjek edhe ma mirë. Pra, se ndrysh është kur pjekë në shparet. Edhe shien e ka prej drunit ma dveçantë, kështë që kësaj here po i thojmë falemderit kjecit, që e kanë ndër prej energjin elektrike. Spikë për falemderit kjecit, me gjithë se e kemë dobtë shumë rrymen edhe pjender prej në shumë, po shka me bohe. Mirë, po presim pra deri sa të piqet përpeqi. Në ndërko, Lumë të uria ka gatu edhe diçka për neve, atë e ka mbaru, por do të nga shpjegoj, ka tal-dal se qka ka gatu, edhe deri sa të pikët përpeqi, do të prezentojmë edhe mbëlsire normalisht. Pra, një dit e kemi diskutu një mbëlsirë, Gjakovarqe, Pejanqe, Duga Gjinase, Haji Makla. Haji Makla. Edhe unë se disha se qka është Haji Makla. Kështu që Lumë të uria ka vendosë dhe ka gatu Haji Maklën për mua special. Por me që emisioni është 30 minutas, mundemi të dyat proceset me i gjiru krejt, ka me na shpjegu Lumë të uria se si e ka bë Haji Maklën. Po. Haji Maklën e merë milin, 1 kg milë, e qëtë, edhe e merë i shkrin 3 margarina,
i shkrim krejt, e len pak kalshitit, jo që ashtu që është valë të i blu, ja qëtë një peciv edhe një vanilin shëqer, edhe një bu. Në margarinë? Po. Edhe merë të nëshin brumë, si kur si ula kulesht e pites, edhe këta e merë ullë që ashtu, i bon kulaqat, e merë në gjishë shumë, arrat i qëtë aty në margarinë, e në qatë vosi është, e në pecive dhe në vanilin shëqerë, edhe e merë e ullë brumin e në zanë, si kur për pite si e bujmë. Atër, ndashtë mdoj, ndashtë vogla, që shdusht i jave formen, me pa, do këtë se kjo haqimakla që shto si e qame si, po me honrë shumë e shishme. Bile mu ma shumë dhe kjo dhe e kolajt, edhe nuk merë punë shumë sen e gjera shtu, edhe thmija ma honë ma shumë se baklaven. Baklava ka punë shumë, mreti jo melcina vashtë, po kjo është edhe shpejt edhe shishme me honrë. Shëqer në brumë s'ka? Ja. Vesh një vanilin shëqer në brumë, si qëtë shëqer, atër e merë shërbetin një litër uj edhe një litër shëqer. Një me një, pra, po. E zinë shumë? Po, vëllasit baklavës. Du të me zinë të isa trashët shumë? Po, edhe e merë ja qëtë atër. Ftoft, nëzet, qysh? Kjo është nëzet, shërbet s'kodert edhe më koni ftoft, nuk ka, a di gjo lidhje, a kjo e nëzet si del pi furre. Pra, për këtë tepsi, tre margarina, me i shkri, një plurë për pjekje, një vanil aty, edhe një vez. Edhe një vez. Mjell dire sa të bëllë dhune. Bishpak milion margarinë në muallëshit, jo që është po një zetë mi qitë. Po, jo të vëllu, po, milion veç pak më uftovë, pra më qëtësu. Po, edhe atërë jo ullë, si kur pitën se më patë të e punu e brumin, që ashtu, këto goglat i bënë ndasht më dhoja, ndasht vogla, ndasht, po haqimakla i dënë bukur të më dhoja, se jo të vogla si shqeqerparet. Se shqeqerparja do këtë me pa e lëmojte e mirë, pa jo qitët e vishë me vaja, di mi qitë dhe ato, di e mi qitë gjitha melcina, të spishtën si të njëherë dhe ato, di e. Po, kena me provu normalisht pas për peqit, kena me provu edhe haqimaklën edhe me shiju, unë të falemdroj shumë e dashur që pikrisht e ke gatu këte, sepse e kemi diskutu edhe nuk e kam shiu as njerë, edhe nuk e kom pas njerë. Kështë që ne me këtë emision po indojmë dy recita. Edhe po presim pitja, sa po të piqet edhe pitja, na shkojmë tavolin edhe hajmë i shiojmë edhe indojmë bashkë me juve edhe shiene veçantë të këtyre dy gatisave. Pra përpeqin au pjek, u super gjyrë ka marë, shumë mirë ka marë gjyrën. Êshtë i gatë që më përpeqin, edhe tash vesh me pritë, me uftof, edhe me hangër. Njerë shumë e kanë shme, edhe... Njera mazë. Njera mazë shpije. Ku prejkë maza, gjithë shka e shion, edhe tash përpresim pak me uftof, normalisht duhet me qitë pak jashtë me uftof ma shperi, edhe t'ulemi e t'ahojme t'ashiojme. Pra me që ullëm t'avolin, edhe me tërat mirat këtu, si që po esheni, me përpeqen, me haqimaklen, me djathë shpis, me kos, me gjithë shka. T'lumë shindurët. Faleminderit. Na i bën halal se t'lodhëm. Halal e kofti, jasë n'keni lodhë heqë, mirësarë dhe një kur t'keni dëshira petë, faleminderit për juve, për televizorit DTV, për i teje zonja Kimete, se po folim me nxes ka jërë. E program shumë i mirë, televizori ju shumë i mirë i përkryjnë mashtë. Shumë faleminderit e dashur, hajde po provojmë përpeqin. Pra, na tha që për para, që shu shërbi përpeqin? Po, për para e hekshin rëmullak me disin, edhe në ishin kosin e kulum me dizdisi. Tash dasmave, dekave, gjitha ato kërë qitë kjo, edhe për bajrame, si i qisime, për... Unë e i qësë shpesh se thmija mi mi hajnë qëtu, e i qësë shpesh edhe pse ka punë ma shumë, i qësë shpesh se mi hajnë, ja gona dhe i qësë nuk pëjta i heqë. Pra komplet kosin mes, ato që me hangrë pak kos pak... Kjo është pra kos i mjeq, kos i kulum, shifën e si kur djath, si gjiz, pra kos i trash i kulum që lumëturia e ka përgadit vetë. Po, vetë.
Siç na tha që e mban edhe një lup sa për vete dhe gjitha i ka biomasën, djathin, kosin, gjithçka. Po e provojmë për peqin, këto sa, perime diçka, ketë mbjellë, i ke edhe këto të kopshin? Sa për veti, po, vetë sa për veti, një kopsh të vogël sa për veti, mi hangër bio gjitha e mbjellë, a për ma shumë i uvëlla. Se tonjen në përpuna, smija, buhri... Po mirë, sa për veti, po. Po, sa për veti, po, i mbjellë të na herët. Kjumë shindurët. Ljumë kafshë, ju bufë mirë. Falemderit shumë. Qafshë, në mirë bufë mirë. Filoj unë të aprovoj, se me zis po pres me provu. Shumë e shishme. Shumë e shishme. Nuk e keni idejnë miq që farë arome e kandshme për i vjen. Ke për e shishme. Provoj pak. Kësë se ka qashit trashtë, se për më isha me hangrë dhe me pirole. Djathin, a? Gjësë se se dhe djathin, se ma djathin e kam shumë e duk djathin. E jashtë zakonshme. Lungë shindurët. Bëftë mirë. Mëse, leni, kushdo qoftë prej jush që ka mundësin, e keni marë e shetën, edhe i keni mundësin mi pjek pjetat kështu, mase leni pa e bo se vërtit djarë zakonisht e shishme. Tani unë do të ha krejt, por du me provu dhe pak mbëlsirën sa me nda me misht, edhe mas nej do të ndalim kamerën dhe do të vazhdojmë për me hangër krejt, por i hiq mësë këtu e provoj. Ashtë ta me provoj. Nga, hiq mësë kejderë, se du të aprovoj këtu haqimaklën. Ishtë sa me provu si shije edhe me do me mish, pas taj vazhdoj edhe me përpichin. Kjo pëmeritoj ka temën. Edhe haqji, edhe makëll, edhe... Po, haqji makëll. Pëmeritoj ka këtë temën. Po, am nuk do këtë me pa, adi kështu e mirë, po është shumë shishme edhe kolajt, edhe nuk mërë shumë. Margarinë edhe kur gjohë, një bo shqeqerë edhe sanë, nuk mërë shumë. Pecivë, vanilinë edhe kur gjohë. Jashtë zakonisht e shishme dhe kjo, por normalisht të kry njerë këta do të vazhdoj, por sa për me nda shijen me juve miqë, ju këshaftu gjithë juve edhe njerë që ti provoni këto reqeta, se vërtet lumëturia si qenë ka... E pashme mu, po, e ambull mu, me fulle, me nejt, me te, edhe i pas ka dur të arta. Lumë shpia që të ka në lumë duri. Falem ndirët. Unë të falem dëroj pa fundësisht e dashur edhe njerë, për gjithë këtë mund të angazhim që e bërë, sepse në tham që normalisht e pa pak gazepin e pa me shporet, me drume, për me në realizu. Por për gjithë këtë punë që bërë për neve, televizionin DTV, një set kështu për ambëlsirë, për haqimaklën. Faleminderit shumë. Sepse u shqelë këtu, pra e ke dhurat nga televizionin DTV, takzoni e tani vetë gjona ta mlaqishme. Faleminderit shumë. I ke kështu pra pjatat për ambëlsirë dhe një të madhe, po, jo, se është hapë këtu e mësë për të bimë. Gjëtë falëndëroj shumë për gjithë qka që bërë për njëve. Për juve, se keni gjithë ko me ardhë, me na vizitu, me na këqyrë kur në gojmë kur rinë. Shumë faleminderit.
Unë nuk di, 10 herë me thonë faleminderit është pak. Kështu që u kënaqëm bashkë, uroj që me njerëz të tillë pozitiv gjithmonë të kalojmë ditë mira edhe të shihemi veç me gëzime kështu. Pas lumturinë e botës, bereqetin e gjithçka bashkë me familjen e tu. Faleminderit bashkë me juve inshallah, edhe ju inshallah keni shëndetin e faleminderoj shumë televizionin DTV, ekipin e juve, ty zonja Kimete, se ke gjetë kohë dhe ja ardhë, shumë faleminderit. Faleminderit për jush. Miqtë mi, pra erdhe dhe fundi këtij emisioni, unë ju uroj që t'jeni kënaqur me këta minuta në kuzhina jonë pra, si që thash që në fillim, jemi në rrethin e Gjakovës, pra në Shishman, dhe po hajme po kënaqemi me gatimet e lumturies. Ne e ritakohemi sërish të shtunën e radhës me një kuzhin tjetër. Unë ju uroj që gjithë ju t'keni shëndet e bereqet në familjet e juaja. Miru pafshim.